Horoskopi ditor 15 dhjetor. Një ditë që vendos drejtimin e radhës. Dita e 15 dhjetor sjell një energji të qartë, por kërkuese. Nuk është ditë për shpërqendrim, sepse çdo reagim dhe çdo vendim ka peshë më të madhe se zakonisht. Disa shenja ndjejnë qartësi, të tjera presion, por për të gjitha kjo ditë shërben si tregues drejtimi. Ajo që bëhet sot, ndikon drejt për drejt ditët në vazhdim. Dashi, dita e 15 dhjetor të shtyn të veprosh me më shumë maturi se zakonisht. Energjia është e fortë, por kërkon kontroll. Në punë, një situatë kërkon përgjigje të qartë dhe jo reagim impulsiv. Në marrëdhënie, fjalët kanë peshë dhe çdo nxitim mund të krijojë keqkuptime. Financiarisht, është ditë për organizim dhe jo për shpenzime të paplanifikuara. Energjikisht, ndjen nevojën për të marrë drejtimin, por duhet të dëgjosh edhe sinjalet rreth teje. Kjo ditë të mëson se forca nuk është gjithmonë shpejtësia, por zgjedhja e momentit të duhur. Nëse ruan qetësinë dhe vepron me vetdije, dita përfundon me ndjesinë e kontrollit dhe stabilitetit emocional të rikthyer. Demi, 15 dhjetori sjell fokus të siguria dhe stabiliteti yt personal. Në punë, kërkohet durim, sepse rezultatet vijnë gradualisht dhe jo menjëherë. Në marrëdhënie, dita favorizon biseda të qeta dhe sqaruese, duke shmangur tensionet e panevojshme. Financiarisht, është moment i mirë për rishikim dhe planifikim, jo për rrezik. Energjikisht, ndihesh më i përqendruar dhe më i lidhur me realitetin. Kjo ditë të ndihmon të kuptosh se ritmi yt i qëndrueshëm është avantazh dhe jo pengesë. Nëse qëndron besnik ndaj vlerave të tua, dita sjell ndjenjë sigurie dhe ekuilibri të brendshëm. Binjakët, dita e 15 dhjetor kërkon fokus mendor dhe qartësi në komunikim. Në punë, një vendim i vogël mund të ketë ndikim më të madh se sa duket, prandaj kujdes me fjalët dhe zgjedhjet. Në marrëdhënie, ndershmëria është thelbësore për të shmangur keqkuptime. Financiarisht, dita kërkon organizim dhe kontroll të detajeve. Energjikisht, ndihesh më aktiv, por rrezikon shpërndarjen në shumë drejtime. Kjo ditë të mëson rëndësinë e përqendrimit dhe zgjedhjes së prioriteteve. Kur ndalon së bërë gjithçka njëkohësisht, mendja qartësohet dhe dita rrjedh më lehtë. Gaforia, 15 dhjetori sjell ndjeshmëri të shtuar dhe nevojë për siguri emocionale. Në punë, kërkohet qetësi dhe mosmarrje personale e situatave. Në marrëdhënie, dita favorizon afrimin dhe mirëkuptimin nëse shpreh ndjenjat me qetësi. Financiarisht, është ditë për kujdes dhe shmangje të shpenzimeve emocionale. Energjikisht, ndjen nevojën për mbrojtje dhe stabilitet. Kjo ditë të fton të kujdesesh për veten dhe të mos marrësh mbi supe përgjegjësi që nuk të përkasin. Nëse vendos kufi të shëndetshëm, dita mbyllet me ndjesi paqeje dhe sigurie të brendshme. Luani, 15 dhjetori të vendos përballë mënyrës si po e përdor energjinë personale. Në punë, një situatë të kërkon të tregosh pjekuri dhe jo reagim emocional. Dita teston durimin, por gjithashtu ofron mundësi për të rregulluar pozicionin tënd. Në marrëdhënie, është e rëndësishme të dëgjosh më shumë dhe të mos kërkosh vëmendje me forcë. Financiarisht, dita kërkon kontroll dhe shmangje të shpenzimeve për imazh. Energjikisht, ndihesh i fortë, por ke nevojë ta drejtosh fuqinë me vetdije. Kjo ditë të mëson se udhëheqja e vërtet vjen nga qetësia dhe siguria e brendshme. Nëse vepron me maturi, dita mbyllet me ndjenjë respekti dhe stabiliteti personal të rritur. Virgjëresha, dita e 15 dhjetor sjell fokus të detajet dhe organizimi. Në punë, një çështje kërkon vëmendje të saktë dhe përqendrim, por pa u mbingarkuar. Në marrëdhënie, dita favorizon komunikim të qartë dhe sqarime të vogla që sjellin lehtësim. Financiarisht, është ditë e mirë për rregullime dhe planifikim afatshkurtër. Energjikisht, ndihesh më i qetë kur çdo gjë është në vendin e vet. Kjo ditë të kujton se perfeksioni nuk është qëllim, por balanca.
Nëse nuk e tepron me analizë, dita rrjedh budh dhe sjell ndjesi kontrolli, qartësie dhe kënaqësie nga gjërat e thjeshta të realizuara saktë. Peshorja. 15 dhjetori ndikon drejt për drejt balancën tënde emocionale. Në punë, bashkëpunimet kërkojnë drejtësi dhe vendosje kufish të qartë. Në marrëdhënie, dita sjell nevojën për ndershmëri dhe shmangje të kompromisit të tepërt. Financiarisht, është e rëndësishme të rishikosh shpenzimet dhe detajet e vogla. Energjikisht, ndihesh i ndarë mes asaj që dëshiron dhe asaj që të kërkohet. Kjo ditë të mëson se paqja nuk vjen duke kënaqur të gjithë, por duke respektuar veten. Nëse vepron me qartësi dhe vendos ekuilibër të shëndetshëm, dita mbyllet me ndjesi harmonie dhe stabiliteti të brendshëm të rifituar. Akrepi. Dita e 15 dhjetor sjell intensitet të brendshëm dhe nevojë për kontroll emocional. Në punë, një situatë kërkon vendim të matur dhe jo reagim impulsiv. Në marrëdhënie, heshtja mund të flasë më shumë se fjalët, ndaj vëzhgo me kujdes. Financiarisht, dita kërkon maturi dhe shmangje të rrezikut. Energjikisht, ndihesh më i fuqishëm kur ruan qetësinë dhe fokusin. Kjo ditë të kujton se forca e vërtet nuk është dominimi, por vetë kontrolli. Nëse e përdor energjinë me mençuri, dita përfundon me ndjesi qartësie dhe kontrolli të brendshëm të forcuar. Shigjetari. 15 dhjetori sjell nevojë për drejtim të qartë dhe fokus praktik. Në punë, dita kërkon përgjegjësi dhe ndalimin e shtyrjeve të panevojshme. Një detaj i vogël ndikon më shumë se sa duket fillimisht. Në marrëdhënie, sinqeriteti është thelbësor dhe shmangia e temave të rëndësishme krijon tension. Financiarisht, është ditë për planifikim dhe jo për shpenzime impulsive. Energjikisht, ndihesh i shtyrë drejt veprimit, por duhet të zgjedhësh drejtimin me kujdes. Kjo ditë të mëson se liria nuk është mungesë rregullash, por zgjedhje e vetëdijshme. Nëse ruan balancën mes entuziazmit dhe përgjegjësisë, dita mbyllet me ndjesi qartësie dhe motivimi për hapat në vazhdim. Bricjapi. Dita e 15 dhjetor vendos theks të struktura dhe përgjegjësitë personale. Në punë, kërkohet përqendrim dhe përmbushje detyrash pa shpërqendrim. Një situatë kërkon durim dhe vendime të menduara. Në marrëdhënie, dita sjell nevojë për qartësi dhe shmangje të ftohtësisë emocionale. Financiarisht, është moment i përshtatshëm për rishikim dhe planifikim të kujdesshëm. Energjikisht, ndihesh më i fortë kur gjithçka është e organizuar. Kjo ditë të kujton se stabiliteti ndërtohet hap pas hapi dhe jo me nxitim. Nëse vepron me disiplinë dhe qetësi, dita përfundon me ndjesi sigurie dhe kontrolli të shëndetshëm mbi drejtimin personal. Ujori. 15 dhjetori sjell nevojë për qartësi mendore dhe rishikim idesh. Në punë, një situatë kërkon qasje praktike dhe jo vetëm mendim teorik. Në marrëdhënie, dita favorizon komunikim të hapur, por pa dramatizim. Financiarisht, është e rëndësishme të shmangësh vendime të nxituara. Energjikisht, ndihesh i stimuluar, por rrezikon shpërqendrim. Kjo ditë të mëson se inovacioni funksionon më mirë kur mbështetet në strukturë. Nëse fokusohesh në një drejtim të vetëm dhe nuk shpërndan energjinë, dita mbyllet me ndjesi qartësie dhe ide më të organizuara për vazhdimin. Peshqit. Dita e 15 dhjetor rrit ndjeshmërinë dhe intuitën personale. Në punë, një ndjenjë e brendshme të udhëzon drejt një zgjedhjeje më të mirë. Në marrëdhënie, dita favorizon mirëkuptim dhe komunikim të butë. Financiarisht, kërkohet kujdes dhe shmangje e vendimeve emocionale. Energjikisht, ndihesh më i lidhur me veten dhe nevojat e tua reale. Kjo ditë të fton të vendosësh kufi të qartë pa ndjenjë faji. Nëse dëgjon intuitën dhe ruan qetësinë, dita mbyllet me ndjesi paqeje dhe ekuilibri të brendshëm. Shkruaj në komente shenjën tënde dhe fjalën 15 dhjetor. Bëj like për mbështetje energjike. Abonohu për parashikimet e ardhshme. Dhe shpërndaje këtë video me dikë që ka nevojë për qartësi sot.